ledzimi i shkrimi të shenjt. Unë gjillë si pas Markut, kreu 15. Unë Markut, kreu 15. Edhe me një herë në mëngjes, kërë priftrin të bashkë me plejsh të me shkruesit dhe gjithë ku vendi, mbajtë këshil dhe si e lidhën i suin, e prunë dhe ja dorëzuan Pilatit. Edhe Pilati e pyeti, ti e mbret ju denjve, edhe a ju përgjyq e i tha, ti po thua, edhe kërë priftrin të e akuzonin shumë, edhe Pilati për sërje pyeti duke thënë, nuk përgjigjesh asgjë, shiko sa dëshmojnë kundër teje, po i sui nuk u përgjigj më asgjë, kaqë sa pilatit që ditej. Edhe për të kremte, u lëshon të atyre një të burgosur, cilin të kërkonin ata. Edhe një që quhoj baraba, ishte burgosur bashkë me shokët e ti kërëngritës, të cilët në kryengritje kishin bërë vrasje. Edhe turma bërtiti e zuri të kërkojë si zhbënte për herë për ata. Edhe Pilat ju përgjit atyre duke them. Doni t'ju lëshoj juve mbretin e ju Sepse dinte që kryë priftrin e kishin dorzuar për smirë. Po kryë priftrin të shty turmën të lupë më tepër t'u lëshoj atyre barabajnë edhe Pilati u përgjigj përsëri e u tha atyre: "Çdoni pra ti bëj këti që i thoni mbreti u denjve?" Edhe ata përsëri bërtitën: "Kryqëzoje!" Edhe Pilati u thoshte atyre: "Përse ç'të keq e ka bër?" Po ata më tepër bërtitën: "Kryqëzoje!" Edhe Pilati pasi donte të bënte qefin turmës u lëshoi Barabajin dhe i suin e dorzoj pasi e rahu me frushkull që të kryqëzohet. Atëheru shtarë të prunë brenda o borit që është pretoria edhe mbledhin gjithë togën e ushtarëve, edhe i veshë një robë të kuqe, edhe thurë një kurorë ferash e ja vënë në rreth kokës, edhe zunë të përshëndesin duke thënë, gëzohu o mbreti u denve, edhe i bini në kokë me kalamë dhe pështynin dhe i bini në gjonje i faleshin. Edhe si e përqeshen, i zhveshen në robën e kuqe dhe i veshën në robat e ti, dhe e quan jasht që ta kryqizojnë. Edhe zënë angari për të ngritur kryqin e ati një farë Simon Qirinesi të atin Aleksandrit e Tërufit, i cili shkon të andej duke ardhur nga ara edhe s'jeli si në vendin Golgota që për këthyër do të thot vendi Kafkës, edhe i jepnin të pi verë të përzier me smirën, por a i nuk e mori. Edhe si e kryqizuan ndanë robat e ti duke hedhur short mbito të shtëmarë se cili. Edhe ishte ora e tretë dhe i kryqizuan. Edhe mbi shkrymi fajtë të ti ishte shkruar për sipër, mbreti i odenjve edhe bashkë me atë kryqizojnë dy kusar, një nga e djatha e një nga e majta e ti. Edhe u përmbush shkronja që thot, edhe me të pa udhët u numërua. Edhe ata që shkonin andej e shanin duke tundur kryet e tyre duke thenë, u ati që prish tempullin dhe për tri ditë e ndërton, shpëtovet të në dhe zbrin nga kryqi, Kështu edhe krye priftrin të përqeshin në mes të tyre bashkë me shkryesit e thoshin, në të tjerë shpëtoj, vetën e tis mund të shpëtoj. Krisht i mbret Izraelit letës brestani nga kryqi, që të shojmë dhe të besojmë, edhe ata që ishin kryqëzuar bashkë me të eshanin. Edhe kur u bë ora i gjasht, u bë një rësirë mbi gjithë dhe unë, deri në orën e nëndë. Edhe në të nëndë të në orë, Isu i bërtiti me zëtë madhë duke thënë, Elohi, Eloi, la masa bakhtani, që për këthyër do të thotë, përëndia im, përëndia im, pse o që dorë prej meje? Edhe disa nga ata që ishin duke ndenjur atje, kur të gjuan thoshin, jatek po thëret lian. Edhe njëri i e mbushin një sfingjer me uthull, e e vurin bë një kalamë, E i dha të pi duke then, lërën i le të shojmë nëse vjen i lia të asbres. Edhe i suin në zori zëtë math e dha shpirt. Edhe kurtina e tempulli të qamë të dysh prej se larti deri posht. Edhe krye qindë dhe shiqerin të përbal ati, kur paset duke bërtitur kështu dha shpirt, tha, me të vërtet kë njeri pas ka qenë birë përëndie ishin edhe gra duke vëzhguar prej së largu, ndrato ishte edhe Maria Magdalena dhe Maria e Ema Jakovit të vogër dhe Josiut dhe Saloma, të cilat edhe kur ishte në Galile i vinin pas dhe i shërbenin, si dhe shumë të tjera që qenë njitur bashkë me të në Jerusalem. Edhe ta një si unë grys, sepse ishte e premte do me thënë dita para së shtunës, erdi Josifi që ishte nga Rimatea këshiltari ndëruar që edha i priste mbretrin e përndis dhe gudzoj e hyrit e këpilati dhe lypi trupin e jisuit. Edhe pilati u që në qovë se kishte e kur tani dhe thëriti pran kryeqindëshin dhe pyeti në ka kohë që vdic edhe si mori vesh prej kryeqindëshit i fali trupin Josifit. Edhe ky bleu pëlhur dhe e zbritit dhe e mbështodhi me pëlhurën dhe e vurin e një varë që ishte latuar për shkëmbi dhe rukullisi një gurë në derën e varit. Edhe Maria Magdalena, edhe Maria e Ema Josiut, vini në re ku po vihet. Markën, letëzimi i shkrimit të shenjt, ndoqët. Unë gjillë pas Markut, kreu 15.